studion, një studim 4 orë me mysafirin i cili sot na vjen nga Shqipëria, siç e njoftuam edhe më herët në fillim të emisionit se do të kemi një mysafir që na vjen nga Shqipëria dhe me mua është Rovena Domi, ish Miss Shqipëria, përfaqësuesja e Miss Shqipërisë në Në Gjermani Gjermani. dhe modele e njohur, e cila tani dëshiron të më bëhet edhe kolege si prezantuese në Ora News në Shqipëri. Rovena, mirë se Faleminderit. erdhe në studio të First Channel në emisionin 4 orë. Faleminderit shumë për ftesën, e Për besoj të shef flet. të e vogël 4 orë, që s'ka është 4 orë. Rovena, si jeni? Fillimisht mirë Shumë kaluat. mirë, në përsin gjithmonë sa herë vindjem shumë mirë, ndihem të në shtëpin time. Që sa ku jeni këtu dhe vizita juaj ishte edhe paracaditesh me disa sfilatat të cilat ishin apo Po, vërtet, çfarë ftesa bët më saktë ka realisht? qenë një projekt, ftesa e fotografive, Po, fotomodelingut, që kanë fotomodelingut, po. fotomodelingut, kanë qenë para 2-3 muajve, nga Getsian Fashion Group dhe fotografi më i njohur shqiptar Avni Selmani, të cilët i përshëndes. Ndërsa arsyeja e vizitës është, sikurse është përcituat. Për sa i përket periudhës ditëtitore, është ardhja ime, kam nga 3 ditë e komunduar në Prishtinë. U thoj sërish sonte. Dhe si kaloni, si ndiheni kur jeni në Shumë mirë, Prishtinë? u ambientua. Nuk U më bëhet të iki ambientua. më. Okej. Okay. Na thuaj Rovena pak për jetën tënde të modelingut. Të fotomodelingun, më fal. Fotomodelingun, fal, po, Sfilatat fotomodelingun. gjithmonë Nuk mbini me sfilatën. në shumë rrallë. Ai ishte Shumë vetëm rrallë, edhe e halore. parë që ikon aty do në thotë edhe jo gjithkon, vetëm në disa prej Disa tyre prej aty, tyre, po, siç mund të jenë disa. Fosani Nocerie, Po. në sfilatat e njohura që bëhen te Gjelandina Sfoza. Po. Më saktë kanë qenë në Demi Shqipëria 2009 që kemi sfiluar, normalisht çdo vajzë reklamon dhe sfilon për bukurinë e saj, dhe në Gjermani i detyruar të bësh prova, të sfilosh, të fotomodelosh etj etj. Kto kanë Sa qenë fillimet. është e vështirë të thotë kalosh një periudhë nëpër sa i përket modelit, fotomodelingut, Miss Shqipëria pastaj ju kanë përcjell shumë suksese Shumë suksese brenda pas herë. 4 viteve, 5 viteve të fundit, do të thotë. Nga 2009, Nga më saktë 2009, fillimi im po. nga Miss Shqipëria Fillimi juaj ka 2009 qenë në 2009, në do Miss të thotë. Shqipërinë nga Beti Ra, Gozo. pse vendoset? Ju shtyri dikush apo kishit, si thënë, të Po, lindur kjo që të më fillonin aty? saktë pjesëmarrja në Miss ka qenë një dëshirë vajzërore, ndërsa pasaj përket pa, më sukseset vijues është me oferta të ndryshme të cilat publiku, në vendin që publiku të mbështet të përkra, dhe ti ke një shtys, ke një arsye, ke një motiv që gjithmonë ecën përpara. Lindi ëndra për Miss Shqipërinë 2009 u konsolidua, më pas lindi ëndra për të përfaqësuar shtetin me bukurinë shqiptare në një event madhështor siç ishte Queen of the World. Ai është fama, suksesi im, përfaqësimi i Shqipërisë në Gjermani. Ai më dha, nëse jam këtu ku jam sot është fal atij eventi. Dhe do të thotë, mendoni se Gjermania ishte kulmi i suksesit? Pa dyshim që po. Edhe pse fillime nuk mohon asnjëherë. Nuk do të Absolutisht synoni jo. më shumë më lart të arrini se deri aty s'ku Ja, ishit? të një të Ha? ardhmes, një të Se ardhmes të shkurtër. nuk do t'ja lëni asaj, do të thotë. Si po shkuni vajzat shqiptare? Ka vajza më të bukura në Evropë apo jo? Unë kam pas shumë mjeç italian, zviceran, gjerman, këto, do të thotë, janë Gjithmonë, gjithë kanë bërë bukuria, vetëm tematikë. bukuria nuk është të kufizuar. Kudo Bukuria. ka bukuri, Dhe kudo. Edhe pse shqiptare, sigurisht, populli Ballkanas quhet për bukuri. pa, pasi po flasim sa i përket të bukurisë dhe po flasim përgjithësi për gjinin femror, gjinin e bukur siç e thonë. Dhe na thuaj si e shefti, si trajtohet vajza shqiptare apo femra shqiptare, më mirë themi. Në Kosovë, në Shqipëri, në gjitha vizat shqiptare, por Ndërgjegjësit kryesisht ju shqiptare, ndoshta trevat jeni më shqiptare, mirë trevat në shqiptare në Shqipëri. përgjithësi. Nëse unë do flas për trevat për Po, për Shqipërinë, Shqipërinë, sigurisht po. që bare femrat shqiptare vlerësohen. Jemi në një kohë që çdo person, çdo individ është i lirë ta jetojë jetën në mënyrën se si dëshiron. Nuk ka gjëra me imponime, nuk ka gjëra me dhunë, nuk janë çdo gjë është relative. Në momentin që dikush zgjedh një mënyrë të caktuar jetese, do bëj atë jetesë. Dhe padyshim që them që femrat shqiptare, sidomos në Tiranë, që është qyteti i Shqipërisë, vlerësohen zakonisht shumë. Çdo femër është e pavarur, ka një punësim, ka një jetë personale dhe e shijon në maksimum, ta garantoj. Tani keni një projekt tjetër, një projekt i cili pritet të filloj Së shpejti, së shpejti në në Ora fundin e News. orit. Çfarë përbën? Çfarë ka brenda këtij projekti? Është një projekt të cili merr dhe surprizë, nuk e prisja dhe fal revistës, të cilën dua ta Po, përshtrez. që do Është të thotë motivi. kamera një, do të Po. thotë, okay, kjo është. Kopertina e cilë e realizua në muajnë gusht dhe shtator, ka Dhe qenë në drag. mbrapa pak shif në pak se nuk ka bash për mos me po. Një buzë e madhe. Është kjo buza juaj? Jo, ajo është A, thashë rasisht. reklama. Dhe në këtë revistë pashë edhe shumë foto, do në thotë, të Të ndryshme. Aurela, agjensonet Aurela Star. Po.
Në të të revistë cila mirët me fotot Është sa i revistë, përket... mirët, aktualisht revista reklamon butiqe, falënuserie, bikini. Po shifet atë. Një revistë mode, në përgjithësi një revistë mode. Ja, dhe ku jenë, ku? Vion nga fundi, më lësirat në fund. Gjithë më bëllësira që më gjatë. Okej, okay, shofim. Dhe kjo revistë bëtot në Shqipëri. Në Shqipëri. Ja, e gjithë më në fund për të. Ja, më shtë dashër, shifëne, kjo është Ravena. Kjo që është tu, në mua sonte, Ravena Domi, Supergirl. Është reklama që të bënë, që quen të jetë shumë në revista. Okay, dhe kjo revista, a mund gjinë të në Kosovë, apo vetëm në Shqipëri? Revista i në Shqipëri, në Shqipëri. Okay. Është në revista mode në Shqipëri. Dhe mbetëm tek projekti. Te projekti. Atëherë ishte pikrisht revista që më dha shtys dhe ishte motivi për të ecur me projektin e radhës, i cili ka të bëjë me një shfaqje të madhe teatrale që do zhvillohet me 25 nëntor, por ekranin që e transmeton është Ora News, një cili të përshëndes komplet si staf, dhe ka të bëjë me dhunën ndaj gruas, domethënë një dukuri sociale, një fenomen social i cili duhet të zhduket, duhet të çrënjoset nga gjithë individi duhet të çrënjoset nga ky problem. Dhe është më është bësuar moderimi së bashku me Ilir Beqirin dhe cilin në përshëndes. Ndë jemi dy prezentuesit e këti eventi. Do t'jeni vetëm sa i përket këti eventi, apo do t'vazhdoni pastaj me... është një event që bëhet një herë, dhe nuk është sërishë dhe mund vjoj varet nga sukcesi publiku që do ketë, që pa dëshirën do jetë më dështër. Dhe si keni... Pas në të oferta me herë, se i përket moderimit, jo, apo vërtet, kjo është e para dhe e planuat? Është e para në moderim. Moderime është ndraime. Pa. është ndraime. Po pëse studiuat juridikat e nuk shkuat për të studiuar komunikimin masiv gazetari? Juridiku, do të teksoj dhe me të me bindin më të madhe që bota e spektaklit ka qenë paralel me studimin drejtësis. Unë në pjesmarja ime në Miss Shqipëria 2009 ka qenë në vitin në moshën në 21 vjeçare. Kështu që realisht studimet kanë qenë vijuse. Prandaj u mbarua fakulteti, vijova me përfaqësimin e Shqipërisë në Nuremberg të Gjermanisë, në Queen of the World, dhe nuk mund të braktisë shkollën për hit karrierës. Kështu që jam munduar gjithmonë ti para ti bëj të dyja, janë të dyja pasione të cilat më shqej. Kam dashuri si për artin, shumë të madhe, ashtu edhe për ligjet, jurisprudencën. Si ndini më mirë kur jeni në punë agjencion? Jeni duke punuar ti pesë akoma? Në administratën shtetërore. Administratën shtetërore, vlerësoj pafund në institucion tepër serioz. Apo kur jeni duke bër foto për të prezentuar në ndonjë rrugë. Përgjithësia e punës është madhore. Gjithmonë. Sa do keni intervistën një kafe me Lalvin. Përgjithësia e punës është shumë madhore. Duhet të jemi serioz në këtë pjesë. Ama ndërsa për sa përket artit jemi më lirshme. Jemi në botën tënde, jemi në shtëpinë tënde, ndërsa institucionet gjithmonë kanë këtë pikë. E kanë sërëtetetin angazhimin, sërëtetetin kohën e kufizuar të gjitha. Dhe vene, ju jeni nga Tirana, apo jeni nga ndërnje... Nga Durrësi. Nga Durrësi. Nga Durrësi, shumë apë Tirana. Dhe pushimet i kalonin në Durrës, në plazhen e Durrës. Nuk e trapoj vëtë lindje, nuk e trapoj njerë. Iki dhe në jug të Shqipërisë, si bëjsh në Perlin e Bukur në Vlorë, por ama një Durrësin e kam në shtëpin tim, në kundë. Ravena. Pas gjithë tyre suksese, do në thotë që keni arritën si fotomodele, tani keni filluar edhe në Kosovë. Po, jam angazhuar vitet e fundit në Kosovë shumë. Disa fotografi në Gjakovë, sa më duke tash, në thuaj pak me saksisht, për çfarë bëhet? Si kur që a do në thotë puna juaj, kryesisht, dhe a do të vazhdojnë dhe me teje, apo është vetëm një sezon e cila do ta përfundojmë vetë. Nuk mund të them që nuk është gjithmonë e ardhmë që vendos, asnjë nuk më bësh plane të prera në këtë profesion, asnjë nuk më bën plane të prera. Ajo është një ftesë shumë e bukur e bërë prej kohësh nga stafi, nga Ilir Geci, bashkëpunëtori i modës, dhe Avni Selmani, fotografe, të cilat i përshëndeta. Ishte një ftesë për reklam të veshjeve të butika Diva Fashion, e cila u pranova nga IC, pasi flasim, është një agjencion tepër serioz dhe veshët tepër të bukura. Për sa i përket ofertave vijuese, do jenë her pas here, unë bashkëpunimi im vijon me ta dhe do vlerësoj ato ofertat e cilat janë më të çmuara, më rëndësi për mua. Aq më tepër që ky është pikërisht ajo ofertë që mua më bëri të reklamojm si imazh në Gjermani, nga make-up artiste Nazlie Sadriaj, të cilën e përshëndes. Në thotë në Gjermani. Në Gjermani, në vende që unë kam qenë përfaqësuese, pas 2 vite mungesë, unë arrita të bëhem atje imazh i madh një
Dhe me thënë, në fotot që u bë në Gjakov, arritën të shonin Ravenën në, në imazh në, në Gjermani, në Frankfurt. Dhe në thëtë, gjithë ka Ravena. Jo Ravena këndëtore, Ravena dole. E përshëndesë Ravena gjithë. Së në dërkina dhe edhe Ravena dilën. Ravena dilën. Janë tre Ravena në Shqipëri. Shqipëri ka Ravena të famë shumë jatë. Në thuaj, unë ledzova pash shumë intervista shumë, se në dhe... Jeni... Së mos pas revistës e mbushur. Nuk mundem më, nuk jas më. jeni ende si se në fëmija. E vetë mëna për të shëri. Pse... Gjithë më nuk ishë pëtën për dheve tila. Se pa, pa, realisht, si në gazetat më ndonë të bëjmë një pytje tilë për të nëzirë një ekskluzivitet. Keshën të drejtë, unë... ta them sincerisht, gjithmonë pyetjet personale jam munduar t'i evitoj, ti gjithmonë i them në koment ose pyetje retorike, por tashmë këtë verë nga revista jam treguar transparente. isha unë domethënë gjithçka mbaja jetën personale shumë të fshehtë. Për motivet e mia sigurisht çdo femër ka të drejtë të ketë një jetë të personale, po e them që sikurse kam vlerësuar në trevat shqiptare, në shtypin e trevave shqiptare Maqedonisë, jam më i lirë se ajri. Edhe as pak e dashuruar. Pak e të flasëm aktualisht. Djem, që una ju që përshim në... Pa haruar që përshëndes familjen ti me në këtë moment. Gjithsesi, në mos gjagja në ti. Êshtë aji arsyeja që unë jam kjo që jam sot. Pa në përshetën e ti dhe të mamas tim, nuk do isha kutë cilën e përshëndes është du me mu. Po, ofertat? Cilat janë ofertat? Veçana një ofertë, dhe në thot që nga ndo një personalitet, apo nga ndo një personi cili pak sa njihet. Në fushën politike? Pavarësisht, si politika nuk i kem të rahatshëm, po, ti na thuaj. Na nuk dalim pe i katrorit, do në thotë panzirë diçka. Nuk mund të do të betet diçka në katror. Nuk mund të them do një ofertë specifike. Si diçka do të betet në katror. Spaku do në thotë, unë mund të flasë për vetën, do në thotë që për cilin jetë shumë sfida, shumë oferta, që oferta. Na thuaj një që të kam petë pak se të ka bërë edhe të qeshësh edhe të befasosh. Nga jetë e intime apo nga jetë e përgjithshme? Nga bota e televizionit u tha, ofe këti radhës në Ora News. Jo bota, nga jetë juaj. Nga jetë ime. Për shfarë të temin në të temë? Ka telefonu ndo njëherë ndo një politikanë e telefon? Jo, realisht, pas revistës që cila ishe shumë e sukses, pas urimi revistës, i parë, urimi ka qenë, që përthyt, po, urimi ka qenë nga Zoti Ministri i Brendshëm, Zoti Sajmir Tahir, dhe cilën e përshëndes shumë, një urim që më sukseset dhe juse në fushat e më teshme, e përshëndes, ka qenë mund të më vlerësues, okay. Në fushën politikë dhe në fushën e artit. Të lëmë në kaqë, sigurisht. Dhe që këtë projektin, dhe në thotë, projekti është i Ora News, apo projekti i jashtëm i cili transmitohet të Ora News? Televizioni që e shfaqë, është Ora News, në kontratë ekskluzive. Projekti ka të bëhet nga producentet edhe regjizore talentuar Naja Delmazi, e përshëndetet tila me ka besuar moderimin, dhe është bashkëpunimi dy anëshëm. Qoftë nga televizioni, qoftë nga stafi i aktorëve e tjerë tjerë. Keni pas rënë ndonjë? Është aktoria e talentuar, është Genti Beko, aktore e talentuar e madhe Mariana Kondi. Na, e të moderoj një aktore të moderoj një aktore të tillë do jetë privilegj për mua. Dhe ky projekt do të thotë i cili do të realizohet në cilën? Në datë 25 nëntor. Në datë 25 nëntor, do të thotë. Atër të Kora News mund të shofim se... Pa tjetër që po. Shpresoni që të vazhdojnë edhe pas ti, dhe në thëtë. Pa tjetër. Dhe të mbetë një më dhe atërë. Që të mësiel i frute, si kur se mësat dhe revista. Pa. Unë shpresoj që të mësë nalin të. Në thua i kur i jendirë më smiri dhe më skeqi në skenë. Ka rastet e ndryshme që ndodhin, sikletshme. Na thuaj dytë e cilat janë bërë në kujtesën të ndërën. Ma, më është gjithmonë, sigurisht, mund të themi, në misë Shqipëria 2009, në sfilatat, ishte hera parë që do sfiloje, do mësoje koreografinë e gjitha, aty është vërtetësia më madhe. Më pas edhe janë shumë të lodhshme në setet fotografike që bëhen, që zjasin 6 deri në 7 orë, duhet të rish pa ngrënë, do të pish vetëm ujë, të hash vetëm fruta, të rish pa ushqim 6 orë, 7 orë. Dhe në këto janë pak disa kufizime që ka fotografia. Nërsa më ndjen më kënaqshëm pasaj ishte në vlerësimin që më bë në Gjermani për buzëqeshjen më të bukur. Dhe për pikët që arrita të fitoja. Dhe pastaj do të thotë ishte në Gjermani. Po kur je në ndirë, do të thotë ka pas në një moment gjatë skenës sop ndonjë takë apo ndonjë gjatë fotografisë jo, diçka. Jo, më besoj që ato momente gjithmonë i evitoja. Nëse do ndihesha keq, ndihesha që më shoqet.
Rovena këtu, Rovena këtu, gjithmonë me tonë bashkëpunim. Ravena, unë du të pësë sa i përket shoqërisë tuaj, miqësisë tuaj, me këtë në shoqëroni më shumë, du më thotë, keni mishë të juaj tjetë, ashtë nga femiria, por keni, tani keni krijuar miqësi edhe me modelet, fotomodelet e ndryshme, në vendet e ndryshme të botës, pasi keni pas raste të shifin edhe të kontaktani, bashkë Më bisedani. sakt Çka kanë gjen nga do të thotë nga jeta e Gjermania, dëbushme. po. Ruaj nga Gjermania, ruaj miqësi sigurisht me vajzat dhe me bukuroshet, me Queen of the World. Ruaj shumë miqësi në Facebook, në flasim her patjetër në Skype nëse më mundemi. Dhe ndërsa për sa i përket në Shqipëri është më ndryshe, më kufizuar punësimi në institucionin në administratën shtetërore për bën të vetën, është një motiv që të kufizon, pasi 8 me 4 është orari, pjesa më e madhe ditës si ikën duke punuar. Ama në fund javë kemi të ne një jetë të bukur që dalim me vajzat në papet që unë preferoj. Të pëlqen jeta natës, do të mos të Weekendi, sidomos. Weekendi, weekendi në mundohem të gjatë javës nuk jam, nuk ekspozohem shumë për të dalur, ndërsa për sa i përket. Kush po shem televizion dhe po ndukët. Dhe për sa i përket, weekendi të shijoj shumë, pasi lodhem duke punuar gjatë javës. Weekendi në shijoj, me kësho, që edhe me mamin, në familjen, varet, her pas here, mund të vetësodhe në familjen një fund javë. Më të afikë? Ja, ullim zërë, me mirë, dhe shto. Si të dani. Okay. Nuk e fikë. Sa përdor telefonin? Shumë, iPhone-in e përdor shumë. Edhe e fiksuar pas iPhone-it. Çfarë do bëni sikur mos kishte Facebook dhe iPhone? Wow, nuk e mendoj, nuk e mendoj. Ë? Nuk e mendoj. Nuk e mendoj. Po si. Është bërë brezi janë, është bërë pak i varur. Se Facebook, sa i kushton e ku Facebook? Ja, edhe shumë, bëjmë shaka. Sigurisht një kohë limituar, para se flëgjum. Në botën e Facebook-ut, ta ka shikuar ato mesazhet e bukura të miqve mi më të mirë, vlerësime të bukura, familjen që ndodhet jashtë që komunikoj. Ja, të shkruajnë shumë urime, mesazhe. Shumë, sidomos gazetarët pas revistës, nuk kam vizitur jashtë zakonisht shumë. Nuk guxoj aty, ja kam fritur në Facebook. Unë falenderoj që edhe pak në Kosovë dhe në dhatë mundësin. Jo, Kosovë është më mbajtur, ja nuk mbajtur. Në dhatë mundësin. Po pse, si dalën mediat në Kosovë dhe ke qenë mosafir në për Në ndryshme, të ndryshme. Çfarë na bën një dallim mes? Mos e vërtet, duhet theksuar gjithmonë që sigurisht Safi është i bashkëpunimit qoftë në Kosovë në Shqipërinë të ndryshëm, por arti ngelet po art. Mund të them me pak bindje që Kosova artin e ka pak më të zhvilluar. Të e pranoj, e kam thënë në gjithë media, më pak më e për si di, çka një dashuri pak më të madhe për çfarë bukurinë, çfarë në përgjithësi për artistët. Më pak në këtë parim është qej. Ne edhe titullin këna bërë atë bukuria vajzave shqiptare, dhe në ta që nuk përdi shumë, se kemë vajzave shumë të bukure. Shumë të bukure. Se i përket emisioni që të thatë tek Ora News. Shfaqe si do jetë projekti me Ilirë... Me Naja Delmazin. Naja Delmazin. Regjizorja. Po. Producentja. Dhe në thatë, është një projekt për gratë... Stop duna ndaj gruas. Stop duna ndaj gruas. Duan, një në Shqipëri, sociale. E për këtë deshta ndërlidhëm të kënjë pyqe. Në Shqipëri kena disa zona, ja zakonisht të mështë me temë saj për këtë. Unë shpesher rruga vjetën do shta marrë me nga ishte për shku në Shqipëri. Pash gra, nuk po flasë për dhunë, po flasë për trajtime, cëla bëndo. Trajtime jo e dika. Kemi shumë rastone në zonën veriore, do të thotë. Cila është mesazhi juaj për këtë? Pikrisht, ne këtë duam të realizojmë, të forcjellim një mesazh sensibilizues në gjithë shoqërinë shqiptare. Nëse kurse se përcituat është një fenomen që duhet të zhduket. Dhe pse raste që mund të kesh shikuar ka të bëjë me zgjedhjen e mënyrës së jetesës. Duhet të dallohet keqtrajtimi nga mënyra se si ushqehet familja. Rasti yt kur si përjetove ka të bëjë me një punësim që ajo në ato rrethana objektive, në atë mënyrë jeton, siguron bukën e gojës ose siguron jetesën. Ndërsa mesazhi jonë duhet të përcjellet në shfaqjen e emisionit, ka të bëjë me stop duna ndaj gruas, me keqtrajtimet, me sjelljen jo etike ndaj një femre dhe të përcjellet një mesazh sensibilizues dhe shoqëror. Social, është një temë sociale në përgjithësi, e cila do të fokusohet te kjo pjesë dhe do shpresojmë të Kemë shumë rastin në Shqipëri, në Kosovë, ndoshta mund të them lirisht më pak, duke bazuar se të si stafi televizion çdo herë jemi duke i përcjellën lajme, sidomos nga Shqipëria, Kosova, çdo herë gazetarët i përcjellin. Kemë shumë vrasje, shumë dhënime,
Tani vreau să-ți thăm ashtu të tër familjes, ishte një rast të merrues para ca ku dikun nga Berati, do të thotë. Përgjithsisht këtë lajme mundohem t'i evitoj. Nuk jam shumë që t'i jam e fokusuar t'i këpjes, pasi janë anta jetat të shoqëris, të cilat duhet të zhduken automatikisht, por në sigurse në çdo vend, si shkurse janë edhe në Europë, edhe në Amerikë, dhe në SBA, fenomenet të tilla ndodhin kudo, por duhen evituar. Dhe kjo evitohet gjithmonë me zbatimin e rregullave, me harmoninë në një me një politikë të harmonizuar kundra krimeve dhe kundra fenomeneve të tilla. Do të thotë rregullat më themelore, të cilat këto parime të rënjosin të shoqëria, të zbatohen dhe të jenë etike për gjithë, të jenë të barabarta për gjithë. Një pyetje tjetër do të thotë, a keni pas ndonjë ofertë të kushtuar? Ofertë kushtëzuar, sigurisht, kanë qenë për shembull, sa i përket të ekspozosh në bikini, të ekspozosh me foto, jo, nuk na quaj jo etike, po pak të ekspozuar me linja, dhe cilë gjithmonë kanë qenë të kufizuar dhe të refuzuar, pasi paharuar që punoj në institucion serios, paharuar që dega e studimeve ishte jurisprudenca. Dhe është pikërisht kjo degë e cila është pikërisht kjo motivi që unë kufizohem e kam atë rutinën që prekën dhe foto. Që pinte një ofertë nga Playboy, çfarë do bëhet? Refuzim total. Dhe për fund edhe një herë na thuaj projektet e tua pas këtij projekti që të cekë do të thotë madhor, është një projekt madhor juaj, na thuaj projektet tjera në fotomodeling. Cilat janë projektet në të ardhmen? Do jenë. Nuk kemi ndo shumë kohë, kështu që do ta përfundojmë, na thuaj shkurt, ti njoftojmë shikuesit se çfarë do bëj Rovena. Do vena në një të ardhme të shkurt. Kanë vetëm për të ardhmen, sikurse tash unë ja le ofertave gjithmonë. Ato janë ato që mua më japim vlerësimin e duhur. Domethënë, sikurse puna ime në revistë çmoi të isha në planin e radhës. Shpresoj shumë që të jetë një augur i mbar edhe moderimi që do bëj në Stop Duna ndaj gruas, të më jap ato që unë dua, moderimin në një ekran. Nuk ka rëndësi se një moderim të suksesshëm. Shpresoj se nuk do t'i mungoj, siç nuk ju kam munduar. Kjo është plani. Pastaj planet me revistat mund vijojnë her pas here. Jo shumë të shpeshta, mund t'jenë, besoj mund t'jenë edhe në Kosovë. Okay. Televizia kosovare dhe më pëlqen të shumë dhe mua. Mirë se vjen në Kosovë. Edhe pse është një mist, mos gaboj, në numrin e radhës është një mist tjetër. Në? Ishte në numrin e radhës, nuk po. Aha, nuk e di ta them drejtën, mund të gaboj kështu që. Sigurisht, visa për të shpresë gjë. Rovena, ju falenderoj shumë që keni ardhur nga Shqipëria. Asgjë. Asgjë, tash më jemi shumë afër. Emisioni teatror, jemi shumë afër rruga Kombit. Jemi një kombë. Do të thotë shumë afër. Faleminderit shumë, nëse keni diçka për fund, ti përshëndetni. Patjetër që po. Përshëndes shumë për. Faleminderit për ftesën, do ju përshëndes shumë të gjithëve. Jam krenare sa herë që vi. Faleminderit shumë. Mirë se dashur ishim me Rovena Domin, modele, ishim Miss Shqipëria 2009, përfaqësuese e Shqipërisë në Gjermani dhe shumë suksese, si që në sukseset e fundit që bërën bum tek kjo revistë, do në thot Aurela. Unë ju falenderoj gjithë ju që ishit me ne do të takohemi sërisht pas intervistës me rubrikat të më të ashme, gjithashtu do të kemi Top Ligën e dytë nga ora 19. Vazhdojmë të gjithë me të ekraneve televizive, do këthejmë pas pak.